i cili ka vra atëna tre njerëz në këtë fshat në Glogjan, sigurisht ka qenë i familiarizum. Ekziston mundësia që mu këtu, po? Mu këtu dikun, ose këtu, gjatë ditës ose dy ditë para prakisht, kam shefur armën, apo ato qka ju ka deshur dhe pastaj ka shku pa penges dhe pa para në sy dhe e ka marë. Mund tjetë, është një prej verzioneve që une ka menduar. Ok, ndërku një, do thëtë ju, tregoni një arë që është në afërsi të vendit të krimit, që është në pronësi të arrestuarve. Po. Por, familjes me mbetaj. Nga informacionet që keni nga tërë, si keni përcjellë në gjarjen, si e konsideroni procesin dheri tek arrestimi i tyre, si ka shku procesin, ju e përmendët që është edhe një alibi e thënë nga një familjar i tyre, se këta të tre persona, do thëtë në ditën kritike, si quhet ndryshe, kanë qenë dikush diku dhe nuk kanë... Po, për krye familjarin dhe thuhet që ka qenë në vend pune për një vëlla tjetër që ka dëshmitarë të shumët që kanë qenë rreth tij dhe i treti që ka qenë me operacion në prezencë me nënën e tij, i shoqëruar me nënën e tij në shtëpi. Kjo është arsyetimi i tyre, por prokuroria sigurisht duhet të mbledh faktet me shumë përpikrimëri dhe të jenë të sakta, sepse një gabim i vogël mund të qojë deri te një gabim më i madh, pastaj mund të akuzohet njeriu i pafajshëm dhe është shumë keq edhe për drejtësi edhe për gjithë neve, mund të dështojmë në këtë rast dhe mos të ngjitet vrasësi i vërtetë. Por është edhe një person tjetër i katërt i cili është në arati, i cili kërkohet. Unë mendoj që ky është kyçi, ky është çelësi i zgjidhjes së kësaj enigme. Dhe kur të gjindet këj person... Në bazë të këtyre informacioneve, natyrisht gjithë shka po analizojmë në bazë të asaj që është publike, mund të jetë i katërti dërasi? Mund të jetë, aty kompletohet e tërë fotografia e madhe, piktura e madhe, pastaj do të punohet në detale dhe të ndërlidhen të gjitha kombinimet e mundshme të cilat kanë mund të qojnë deri të këvrasja e këtyre tre njerëzve në Glogjan. Sepse... shifet nga ekzekutimi i veprës, shifet që dorasi apo doraset, në dima është një apo disa, janë familiarizuar me vendin dhe kanë zgjedhur vendin, se ku dhe të ekzekutojnë krimin. Është zgjedhur koha, është zgjedhur mënyra. Tregon për një zotësi profesionale, për një muhabet, para prak, me diken tjetër i cili shumë i rënjeh atëren. Nuk duhet para gjyku asken dhe asgjë, por disa indicje qojnë edhe kah të akuzuarit apo të paraburgosurit, që në një forma apo tjetërën kanë sigurisht lidhje edhe me vrasjen, pra të arsye dhe prokurori i ka gjetë të arsyshme që ti paraburgos me një muaj ditë dhe ti ekzaminoj të gjitha dhënat që i posedën. Ndërko, është përmendur edhe drejta thënë ndryshe kështu primitive, kanonore, që ende në